Berisha ka fituar betejën brenda PD-s tani. Dhe këtu nuk ka nevoj për shumë ekspertiz. Dhe ai që ka humbër është Basha. Dhe përpjekja e Bashës për thënë që iki unë tikit e Berisha është si puna ti në atë luftën ku, ku shkohet në nshkruat kapitullimi, rregullat i vendos vitimtari aty. Ti shko në nshkruaj ikjen dhe ik, nuk ke më të drejt të imponosh rregullat. Në këtë drejtim, ikja e Bashës duhet të jetë pa kushte. Dhe këtë betejë dukshëm e ka fituar Berisha. A, pyetja tjetër është, a e sjell Berisha PD në pushtet? Dhe unë ndaj që një ndryshim me zotin Duka, por duhet të jemi çik më i qëruar në këtë. Berisha nuk e sjell PD në pushtet. Sepse Berisha nuk merr dot as votat të gjithë demokratëve, edhe pse ai u tregua majorancë në këtë betejë brenda Partisë Demokratike. 6 marsi tregoi që u krijua dhe një tjetër elektorat gri përveç atij që ishte as me PD-n as me PS-n. U krijua dhe elektorati gri brenda opozitës as me Berishën as me Bashën. As me Bashën as me Berishën. As me Bashën jo sepse nuk kanë më besim që ky sjell PD-n, as me Berishën sepse nuk e shikojnë më si të ardhme. Dhe atëherë është një tjetër humbje votash. Dhe Berisha nuk merr dot as këtë grin brenda PD-s, pa letë marrë këtë grin jashtë PD-s për të mundur Ramën. Kështu që në këtë kontekst, nëse Berisha do mjaftohet në rastin më të mirë të marri kontrolin e gjithë PD-s dhe ta gëzojë kryetarllikun e ri. Po për çfarë do të vlejë pyetja? Nuk do vinë për shtet. Nëse do jetë kaq i ndërgjegjshëm i përgjegjshëm për të thënë që shërbimi i fundit që i bëri Partisë Demokratike ishte ta shkpuste këtë nga ajo letargjia që po e çonte drejt një përgjumje finale dhe shkundi dhe mirë bëri për të bërë më një anë dhe një proces real zgjedhor do prodhoi një leadership të ri, të votbesuar, të besuar, të pranuar nga të gjithë. Kjo do të ishte një gjë që do të quhej ideale. Por ne jemi në kushtet kur ende Basha s'ka dhënë ndërheqjen dhe kur mbi gjitha nga partia zyrtare demokratike artikulohen skenar të tjerë që ajo PD-ja zyrtare me vulë e firmë do vazhdoj të mbetet, duke ndruar kryetar, Berisha do vazhdoj të mbetet me grupin e tij me ca zgjedhjet që po i ka filluar tani. Pra do kemi dy linjat PD-s. Do vazhdojnë të mbeten dy PD, pavarësisht emrit që do ketë që tretë. Tjetra dhe unë mendoj që këtu pastaj është një kapitullim total i opozitës, me do kemi një copë PD-je që nuk është PD-ja, po ka antarësi, dhe një copë tjetër PD-ja që do ketë një grup parlamentar, po s'ka antarësi.